Zëvendës Kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi ka kërkuar që procesi i dialogut të ndahet nga i integrimi të Kosovës në bashkimin evropian. Mirë po Ministri për Çështje Evropiane të Republikës Çeke, Martin Dvorak, tha se integrimi Kosovës në BE është lidhur ngushtë me dialogun. Ministri Çek gjatë ditës është takuar edhe me presidentin Vjosa Osmani dhe Kryeministrin Albin Kurti. We also discussed the current measures. Kemi biseduar për masat aktuale kundrejt Republikës së Kosovës, po punojmë kundër përpjekjeve të BE-s për të mbyllur zbrazërtirën dhe për të përshpejtuar integrimin në Bashkimin Evropian. Ekspozita jonë që masat duhet të hiqen sa më shpejt, që është e mundur, por më e rëndësishmja procesi i dialogut duhet të ndahet nga procesi i integrimit të Kosovës, që fokusi të kthehet tek aspiratat e vendit ton drejt Bashkimit Evropian. Kosova ka 94% mbështetje të qytetarëve për integrim në BE, derisa e meriton të marrë statusin e vendit kandidat. Integration in the EU. Çekia has been. Çekia është gjithmonë aleati më i afërt i Kosovës në ambicjet evropiane dhe ne vërtet duam që të shohim Kosovën në BE sa më shpejt që është e mundur. Në anën tjetër ka shumë për të bërë. Ne jemi të gatshëm që të mbështesim vendin, por ndoshta edhe të ndihmojmë pak më shumë me detyrat e tuaja të shtëpisë dhe nuk më pëlqen që ta them hapur, por më duhet ta them se Kosova është nën presion për të treguar pikpamjet e saj pozitive dhe konstruktive ndaj dialogut me Serbinë dhe përveç saj, unë e di shumë mirë që Kosova është duke bërë më të mirën e saj, por unë ende besoj se kjo është mënyra më e mirë se si të jemi më afër BE-s. Offering support, guidance.